Jo, përshëndetje për këtë qati. Po asho mirë me mëngjes, pasi të veç është ora 10 i mëngjesit. Shpresoj që vetë se keni pushu mirë e keni fjet mirë, jeni knoq. Tash e kem lojën e djemve tonë Guild Eagles kundër ekipës së Polonis Anonymos. Jo, ekip me World Ranking 49. Pro jemi vetë në roto kompas 2024 ku kualifikum për mes playoffit. Shpresojmë që me arrit sa ma shumë në këtë event. Kështu që fillimisht që kësha kërku për juve, mos harroni me bë like, mos harroni me bë subscribe. Shkojmë për 500 subscribers. Ale na vetë se mrejna pak minutave kena me hy në lojë. Kena me janis lojës, edhe ku ma pik ka bo ekipa kundërshtare, kena po me një ndryshim dvogël, është Inferno, pastaj ekipa jonë me pik ka bo si gjithmonë dijet Mirage, dhe ma pa trejtë se decider map është overpassi. E të prekim edhe finalin e CCT Global Finals ndaj ekipës Gjermane Clan. Sot do kemi një mundësi për ballemi edhe njerë me Aurorën nëse arrin fitoren ndaj Anonymos. Po. Vazhdojmë në çerek finale e pastaj drejt gjysmë finales. Po i shohim edhe statistikat e mapave nga të dyja ekipet. Në ndjema kemi mundësi prap nëse arrime fitu këtë lojë me përball prap me Aurorën. E Anonymo vazhdojnë me dy mapat, Overpass dhe Nuke. Jurojmë sukses. Person presim 1 minut apo 2 minuta e t'jemi live. Ja fillon, së shpejti di më ja fillon. Me mapën e parë në Inferno më pik nga kundërshtarët Anonymo. Yeah, honestly, lots of things can happen here, and I'm honestly just very excited to see how the narrative is going to sort of unfold around Anonymous. Yeah, We're gonna get a chance to look at the video just now. Është vetë se mëngjes, edhe di që What you said is going to unfold. shumica për juve është në shkollë. Not really a huge surprise. Hatë këtësisht djemë sot ka loja erët, që ka lona as me u këfil djemë të mirat. Ora 10. U dasht me alarm më qu, se për nërrysh e djeva problem. Më qu ma herët. Inferno, Mirage, Nuke, anu besa kanë bo ban. Ansi jetë ban. Vertigo ban, ku jemi në overpass, që thasht edhe merët. Si decider map, ose Yeah, absolutely. ma pa trejt që veç aty vendosë gjithë shka. Looks like it could go 3 maps, right? Guild Eagles being forced onto an Inferno. It's a map they don't play all too much. Kështu që bëjni like, bëjni share. They haven't had the best. Arë njerë për rikëcike, bëjni subscribe. Expecting them to win Mirage. I don't think Shkojmë im rrugës për 500 subscribers. But frankly, the times that Guild Eagles have played Inferno, you've kind of got to look at the caliber of the teams that they've been playing against. To be fair to them, there's a few big names in there, but ultimately they have been complete whitewashes since moving into CS2. I mean, their recent results: a 13-4 loss against G2, a 13-5 loss against Eyeballers. That was in this very tournament. Mrena pak qase në A vez team se that you shouldn't këna mi e fillu me They lojt shouldn't be djema. beating Guild Eagles 13-5, right? That just shouldn't be happening, like, ever. So, using that game as a good reference point, that was just less than a month ago. I really do think that Anonymo can take this first map of the series and at least secure Herët, shumë herët. third. And the Overpass would be a really, really good decider for it. They both have even win rates there, but Anonymo have played it a whole lot more. It's their most played map. 36 times they've played it in the last 3 months. Yeah, I think if there's any saving grace for Guild Eagles, it's probably the fact that, hey, you know, they lost to Eyeballers, but then they also got quite a bit of time to play around with the demo that they had against G2. So probably a lot of improvements that they could have made there on Inferno. So it's not like they're sort of being thrown into the deep end of the pool or anything like that. They've gotten quite a bit of practice very recently, and you know, if Inferno was really that much of a sticking point when it comes to their internal communication, if they internally felt that bad about it, I'm sure they would want to swap it out for Nuke, right, when it comes to their permaban. And
the fact that they haven't done that, it still inspires a little bit of confidence for me, and I don't think this is going to be a whitewash. I think Anonymmo, you know, they've shown their sticking points. In fact, I think their entire journey can be described as a sticking point up until there isn't, and then they suddenly gain win, and then they're suddenly dominating everyone, you know, so I think this goes either way, especially when you consider the fact that that final map is going to be Overpass, right? Pretty much even Steven when it comes to these teams' performances. And again, you're obviously going to start looking at the caliber of opponents these Guild Eagles might have played. You know, Guild Eagles has played against relatively better opponents, but then you also have to consider that Anonymmo, they've played it 36 times in the past 3 months, right? So they are seasoned. They have been pulling no stops when it comes to playing Overpass as much as possible. And when it comes to the decider, when things are going to get tense, I think that tenure on the map, all that muscle memory that you build up just by grinding the map out, I think that really might make a difference. It absolutely could, yeah, it absolutely could. I mean, the last time prior to the CCC Online Finals, hold on, I'm going to sneeze. Whoa! Bless you. Allergy time. Snedda-block. But yeah, that was all the way back in June, so it just kind of shows how long these teams have been together and been grinding it out. So I think this is going to be a really, really good first playoffs matchup. By the sounds of things, the players are having a little bit of trouble getting into the server. So we're going to jump to a short break, folks. We'll be back with the game as soon as everybody's ready. So don't go too far, because we'll be back very, very shortly. Shumë shpejt, do të që kena me orë këtu gjeva. 10 minuta. Ndëllajt e 15 për qatë që fillon fix. Nuk e di pse e shtyjtën orarin, se një në quti jend. Se një më bëhë gati djemt, që ka dalë gjumi. Djema, rikthejna për pak edhe kështu që edhe për juve që përshifni si video këtë stream, pasi që vetë se e di që është herët, shumica e qatit jenina për punë e shkolla. Kështu që për juve që përshifni edhe si video këtë stream, one qëndroni me ne na rikthejmi pas pak.
Welcome back, everybody. We're going live once again. I wasn't a phone call. I did get a little surprised, yes, but Josh is going to pretend that never happened. Carry on. What happened? Exactly. Nothing happened. Exactly. Hopefully, we should be ready to rumble very shortly. But yeah, I mean, you had reason. You had reason to be on a phone call. There were big congratulations in order. So yeah. Yeah. Later, after the stream. After the stream. Yeah. But yeah, I don't really know what's more to be said, to be honest. Do we have the issues resolved? Because I believe Scenarii was having some issues with his computer server. I think we should be going into the game very soon. I think it should be under a minute, I believe, before we head into it. And yeah, it's going to be very exciting, especially because we get to see Inferno at the start, right? Like the fact that we get to see a problem pick for Guild Eagles to sort of warm things up for ANONYMO, that's going to be very interesting to watch. Yeah, momentum's a really big thing, especially when you look at teams of this caliber. Even though you say, like, yeah, Guild Eagles, they're the better team on paper and things like that, you got to remember, ANONYMO is still a very strong squad with some strong pieces behind them. And if they're able to take Inferno as expected, then, yeah, that momentum carried across going into map number 2, even if it is a map like Mirage, could definitely be worth a hell of a lot for them. And remember, the last time these guys played against each other on Mirage, even though Guild Eagles are rocking like an 85% win rate versus ANONYMO, who are on 26% and really do not like Mirage. When they played against each other on it 6 days ago, it actually went 13-11. It went the full 24 rounds, it went right down to the wire, and it definitely could have gone either way. So I think ANONYMO have definitely got a lot more equity in this series than I think people are giving them credit for, especially looking through the chat HLTV and things like that. People very heavily leaning towards the Guild Eagles in this one. But yeah, I think like this early punish pick definitely could be problematic for the Eagles. We'll have to see how they fare. But yeah, Inferno, as you were saying at the start of this one as well, it's a map that's undergone some changes recently, and it's really it's been a little bit strange. It's been a little bit wild going into CS2 with the economy not changing, but obviously going into MR12, the map that's notorious for save rounds on the CT side, it just actually plays out very differently to pretty much any other map in the pool at the moment. By the sounds of things, folks, we're going to be jumping into the match. So you won't hear us waffling on any longer. Without further ado, we'll be jumping into Inferno, first map of the series, first map of our playoffs. And Guild Eagles starting off on their CT side. And you know, it's very interesting you mentioned that Inferno's changed quite a lot, especially because of the economy, right? Because I was speaking to T-Time yesterday, and he was telling me about how MR12 Po fillon tashmë mapa e parë në Inferno. changed the total number of AWPs that are brought Edhe out. njëre kundërstart e ngjashëm. Sikur se në CCT Online Finals, Anonymous kanë arrit ta gjenë këtë slot në playoff. Tashmë në Jalla Kompas. Staroj me cek, nëse arrim fitore në këtë best of trash, do t'jemi direkt në qerek finale, ndaj kundërshtarëve tjerë. Patëm një disfat nga ana e tyre, Aurora janë vetëm në pritje nga raundi. Një teta apo qerek finalja. City Side, ekipa jon, shojmë Syrops dhe Rigon. Në Beretas apo jonja, reagimi shpejt nga Lunatic eliminot. Aty Rigon ka mbetur vetëm Synopsi dhe Flatro. Vazhdon ekipa jon, është ende Flatro në pozitën e sajtit 3-3. Në tentim për retake nga ekipa jon, vazhdoj me Synopsin, double kill I shpejti Sinqes. Super Senere në eliminimin e fundit ndaj Virtuosës dhe pika e parë për ekipën ton Guild Eagles. Like the round was ANONYMO's. It's cowboy mode, spamming away with those jollies from short, just completely wild. E kemi bën një ndryshim të vogël për Për mikrofon dhe zërim. Nëse gjithçka është në rregull, vazhdojmë. Nëse ka komente negative, nesër shkojmë me tërheqje prapa mu kthy me të vjetrat. What they've done there is they've completely isolated Rigon because he's
1-0 ekipa jon, e shohim një hall bajt do tjetë nga kundërshtarët Anonymous. He's not able to fall back to the site because there's that moto smoke and he's worried about someone pressing. Gjex i përgatitur me And AVP again, në actually këtë did a round. pretty decent job of getting onto the site. It's just E been kanë one menduar move këtë loss. lojë ekipa. Pistols out though. Bomb plant in the first, but they're not going to Ndonjë full buy nga ekipa kundërshtare. Super flatur në double kill të shpejt. Ndale tashmë nga Rico. Shohim Gencën me një tentim nga ana e shortit dhe ndihma e Rigon prej second mid. Vazhdon Rigon. On jem forë në duart e tij, nuk ka ende eliminim për Rikon. Seneri në killin e fundit 2-0. Një fillim mjaft i mirë në mapën Inferno. Tash për momentin për full buy nga pesja e Anonymous. Sort of went missed. It's called having balls of steel. Yeah. Grande cojones. E pamat late pick nga GX. See. Nga ana shortit. Guild Eagles though, at least they've got a bit of confidence brimming even despite the fact Jetë save that për AVP pasi edhe flatur e kuptoj lojën e shpejt nga kundërshtarët Anonymmo që nuk arritën me pas një full buy. Shohim Rico me një eliminim ndaj Sinopsit, ishte një full swing. Tek pozita e kerrit në banana. This B-side defense, it's not going to be easy at all. Rotations being brought in as well. And I like how they quickly go into a more Pas B-centric kundër 4 tashmë. football where they Kjo can round pivot për into anything kundërshtarët they want. Anonymmo. Bomb information is still very scarce. Një ndim që po vjen edhe nga ana e flatrës me 3 lojtar Guild Eagles shumë afër për retake të bananas. Lëshot ky nade. Kemi Senerin ku do të futet i vetëm tashmë vjen kjo full info nga ana e Senerit, një smoke. Lëshot për blokim të asaj pozite. Kemi virtuosën në entry, reagim të jeti shpejt nga Anonymous. Rigon në pozitën e backside, vazhdon Rigon. Triple kill, Sobol në Gencin, flatro në double kill tjetër, 3-0. Një super round nga dyshja Rigon e flatro. Guild Eagles have actually been very strong on these retakes. Një situatë mjaft mire menaxhuar nga ekipa jo, fillimisht me flatrën në ndim për Senerin në kontrollim të bananas. Ai rikthim propa. Në mënyrë shumë të shpejt për në asajt e Rigon me atë lëvizje. E po në një timing mjaft të mirë, Rigoni It's not even felt like Anonymmo have been particularly competitive at the start. realizoi një triple kill, tashmë raundi i 4, 3-0 ekipa jon. Tjetër hold baj nga Anonymous. Kemi lojë agresive nga djem, nuk ndalin në asnjë round. GX, Rigon dhe flatro. Guild Eagles, they were still very easily able to Çka po ndodhur në Inferno? individual mechanics completely outshining Anonymmo on the A-bomb side. And again, Edhe një ndryshim tek Devil Walk. pistols being mowed down like it's nothing. Guild Një Eagles pikë e dobët, trying to close it out as apo fast as possible, it seems. edhe një I think MR12 even lojë në leans into that, Inferno. but Anonymmo, Sidomos në they've had an uphill battle that they really CS2 tashmë kemi pa ekipën ton nuk kanë arrit me pas një paraqitje Okay, mjaft mirë, here we go. por besoj që nëse arrim Another big ta old fitojmë buy mapën here for Inferno Anonymmo, Mirage, no do t'jetë AWP përsëri available. shumë e lehtë And nga it's pesja jon. It's always a little Guild bit Eagles. tricky, right? When you find yourself over and Është over again Semi, getting onto this safe side, bashkëtari often i getting bomb Reikos plants, tashmë you just vetëm wanna në rinse hol and të repeat it. You fleshave wanna për keep trying retake it të and bananas. hope that you can fend off the retake next Lojë time. defanzive nga Deep ekipa nade should kundërshtare. actually do some decent Double damage. nade It e will kundërshtari also Reiko, go. He's kjo e gonna lexuar mjaft mirë edhe nga Sinopsi dhe That Seneri. nade's going to slow him right down. Swings perfect from Synopsis. Shojmë Lunatic my me një tentim What do you do eliminot there if you're shumë Lunatic? shpejt nga Seneri Lunatic. it's called taking the L. Something like that, yeah. 5-3. Sometimes you just cut your losses, you know. Po e fillojmë raundin. Ende një minutë kohë për ekipën kundërshtare apo treshën ku ka mbet gjallë virtuosë Semi dhe Sobol. Ashmo Sobol në eliminimin e parë ndaj Flatros për te smokut. Ishte ky kill nga ana e Sobol Rigon për support i Senerit aty në double flashes për Gencin dhe Rigonin ka mbetur vetëm Semi. Lojtari në rolin e supportit deri më tash nga pozita e rampës. I found out yesterday after 2 months of playing CS2. Me një snajperisti i Anonymous ku në lojën e kaluar e pam atë paraqitje mjaft të mirë. Ato aksione nga ana e tij në pozitën e offside
apo pozita e konektorit nga ana e kundërshtarit vazhdon I vetëm se me 10 sekonda GX në momentin e dur me këtë full pik. Eliminohet lojtari Semi 5-0 tashmë në udhëheqje Guild Eagles. Sure. Nuk arritën me pas një plan të bombës se shohim me njerë një call për tactical timeout. And they're at a point where obviously they've got the max loss bonus. Ekipa Anonimo. Somewhat of a buy into this one. But I can't imagine anything too substantial. I think it'll be a half investment. They'll save cash for the AWP and the rifles in the next. So there we go, it's Tech 9s again. Might merit them a couple of kills, might merit them a bomb plant. I can't imagine they'll take the round off of the back of it. And this is already getting a little out of hand here, to be honest. The Guild Eagles 5-0. E vazhdojnë një lojë më agresive në fillim të kësaj mape. Anonymmo And that's është the me half. pam në That's already the half, right? tentim për kontrollim të bananas. E nëse nuk kemi ndonjë lojë të ngjashme, sigur që ekipa kundërshtare G2 ku arriti ta rikthej rezultatin në 1-1. Cheating the molly and they might be able to get Atë lojë prej 3 lojtarëve në pozitën e bananas. Atëherë do t'jetë një problem I madh për kundërshtarët Anonymmo. Një rush play tashmë në drejtim të B-site-it, Sener dhe Synops të gatshëm si gjithmonë pika e 6 nga ekipa jon. It's difficult to kind of have yourself in this position as an IGL and say, okay, well, what if we try? Nuk arrit ende lojtari Semi të ketë një AVP në duart e tij, ndoshta është një playstyle I Anonymous me 5 rifle tonë T-side tek mapa Inferno. Tech 9s just don't even get close to the top of banana there. It's just they're close to the B site. They get to the top Kjo of lojë nga banana. Guild they Eagles. stop. AWP on GXX. Mjaft e mirë. Smoked Për off, ekipën so tonë. reel it in. No, in fact, he's going to double dip. Nade on the smoke. Nuk po e wants lejojnë to take a deep krijohet fight, as thinking edhe they një might be play winning the, për ekipën cover kundërshtare. position. That won't be the case. Tashmë solo Seneri. Still Këto aggressively finding timings this banana mjaft mirë control. të ushtruara nga Eagles not willing to Synops give dhe the set. Sener. Shohim Reiko me një tentim. Është vetëm një fake nga ana e tij. Vjen ky double nade nga Sener e Synops, nuk ka ndonjë damage të madh tek kundërshtari Reiko. Winning out aim duels. There's not been a single time, with the exception of maybe I think it was the 3rd or 4th round, where Anonymmo have been able to comfortably get an opening duel. And even when they have, right? Even when they Shohim have gotten Senerin an opening afro duel, tashmë the response në time drejtim to të switch bananas. to Në anën just tjetër një fake nga Synopsi. Mary having prepped to the bottom Shohet right. edhe një smoke. Do t'jetë një timing I mirë këtu për Senerin nëse Anonymmo have not a do të single vazhdoj deri në fund me solo push. they run into A, they'll be walking Nuk into ka B. fokus për hold të bananas nga kundërshtarët Anonymmo, të mbledhur me 4 lojtarë në top mid, futet tashmë Virtuosa. GX. Një timing jo dhe as I mirë, largohet Genci, presin flatron, eliminohet Virtuosa. Nuk ka ndonjë flash tjetër. Nisim fo kjo për flatron, Reiko dhe Lunatic, por kemi kundër përgjigjen e Rigon dhe Sener. Ka mbetur vetëm Reiko, eliminohet Rigon, dyshja Sener e Synops në tentim për pikën e 7. And it's yet another round, a 7th for Guild Eagles. Oh my Super goodness. super Yeah, loj this is, e ekipës son just definitivisht. when it Kjo looks në like they're Inferno having a slither of success, Kemi kohë të they get gjatë absolutely denied again. që nuk kemi You pa can see the ndonjë confidence as well, parasitje just on të Scenari's tillë peak nga at the end there. 2 versus ekipa 1, jon they just në mapën jumps around Inferno the corner, 7-0. to the head. Tactical Seven timeout on the tjetër board nga for Guild Jo, Eagles. qati. ekipa Anonymmo. You can just see that they're feeling good, they're feeling confident. Problema aty për pesën 7-0, riktheva pasi që e po tani Just a couple of jewels there towards një E punë po, personale. Radhëzja atë tim për kontrollim të bananas e pastaj Fatmirësisht 7-0, një super ndeshje deri tash e lojës tonë, ku I kemi 7 runde radhazi të fitume. në drejtim të midit. Kështu që ju kisha kërkuar njerë për juve, mos harroni me bëu like, bëj një share streamin, po ashtu edhe subscribe. Edhe nëse doni me kualifikun në giveaway për 500 subscribers, thjesht vetëm një sub e bëni edhe kualifikuni. Re Galila dhe 2 Ikea nga ekipa kundërshtare. Çao bo këto. into this one. They don't want to lose any.
Hajde gjatë që ovo. More rounds here in the half. Një problem teknik djema. Ku besoj që ka me u regullu shumë shpejt. Ju kërkojnë falje, një problem teknik të Chaneli I Jalla Kompas. Jemi live, ishte aksioni prej kundërtarit të Rejko. Ku vetë se në banana boost ko. Bashkëtari ti Semi. Bravo Basinqe, veli super Double double kill. Dhe ai eliminimi I parë I Senerit 4-2. 50 sekonda ende ko për Anonymous të krijojnë ndoshta një lojë deri në fund. Në këtë round ka mbetur I vetëm për sërish Sinopsi në home për bësajt. Shojmë Gjex tek pozita e Archit. Ky call nga Sinopsi I menjërshëm për këtë Lejt dyshës Virtuoso dhe Sobol tashmë Sinopsi edhe në killin e tretë. Një tren nga Virtuoso. 3 minut djema, I vetëm është Virtuoso. Një fake plan nga në ti Gjex në tentim për këtë eliminim është flatro në përmirësim të Vjen edhe pika 8 djema. 469. Faleminderit shumë për 469 subscribers djema. Shkojmë edhe një dhe 470. Ta arrim djema. Hajde, kurse ka bërë subscribe, bëjnë subscribe për cek edhe njerë që kualifikoheni automatikisht dhe më thonë hyni në giveaway. Si t'ja arrim 500 subscribers. Jemi offer djema, vetëm e 31 adon. Ishte një nejt e hedhur. Më herët se kur filloj edhe dueli mes Sinopsit dhe dy lojtarëve kundërshtar. Më loj shumë e shpejt e Lunatic, full blind. Këto Seneri, full blind problem. Eliminot. Vetë se tash B-side është djema clear. Por B-side nga lojtarët kundërshtar, ashpo me këtë. Arrin me inë B-side. Lunatic. Mirë, oh no, fatke, s'është Mirë, shfrytëzon probleme këto djema. play nga prapa në eliminim. Vetë për tjenë GXX edhe Rigoni. Ka mbetur vetëm Rigoni GX. Do të kemi një rambus. Shojmë ndështari Semi në anën tjetër. Një play I sigurt nga ana Gencet ishte në pritje për ndonjë lëvizje nga pozita e top mid. Pak të nej kill me mujt me marrë. Umbot këtë duel, triple kill tashmë I realizuar nga Një save, vetëm një save, po vetë se kemi ekonominë e mirë djema kështu që problem. Shkon edhe pika e pare Anonymous. Pika e parë tashmë nga ekipa polake Anonymo. But yeah, it's a shame that they lose that one. Është edhe një play I papritur nga Seneri e Sinops. Really solid of all the rounds that you Kundërshtarin maybe expect Lunatic. them to slip up on. Tech 9 is momentin e a realizimit little bit concerning. blerjes për But yeah, AVP already nga on 8, it's Anonymmo, already been a lojtari fantastic Semi. half for them. 3 rounds left to be played and Në I expect roundin them to e take 10, it at least e a tashmë couple ka of mbetur vetëm edhe 3 Semi raunde. with that AWP. Përfundoi Rifles edhe on pjesa e rest, parë. struggling HGs Në towards mapën Bananas, Inferno. looking to be deployed, but Ryko Lojë is always agresive gonna be në very vend të far up. Lunatic kemi Good Reikon. company from his teammates. Në tem nga ekipa jon, kemi një boost të shpejt. Don't touch Është it. përsëri Lunatic. Prap në një tentim. boost, po nuk Seneri, jo dhejzi, në fat timing këtësisht jo, timing I mirë I apo Senerit. jo. Bravo bre babasin që Sinopsi, kundër përgjigje mjaft e mirë nga kapiteni jon. nuk po arrin me lëshu. Shumë I shpejt. Sinopse dhe Seneri djema. Ka mbetur vetëm Semi. Që 9 runde vetëm një herë kanë lëshu Full B-side. position. Shumë afërt I bashkëtari Sobol. Pra pa kemi edhe Virtuosën. 3 lojtar tashmë në banana nga ekipa kundërshare, një gabim I Do janë flatro në dim. nga Sinopsi. Eliminohet me vetëm një hold të sniperistit Semi. Në vendin 49. Një minut kohë për Myth ekipën Ninaj. Anonymmo. World ranking 49 e ka Anonymous. Nga pozitat e saj. Na jemi 40, këta janë 49. Genci ka realizuar një push solo. Ato fangle prej pozitës së second midit Genci. E shojmë. Shpresojmë djema me mapën e dytë e kemi Mirage, po besoj që nëse fitojmë këtë map, besoj që ka më përfundu gjithçka në map dytë. Besoj që ka më përfundu gjithçka në map dytë. Anonymmo tashmë në hedhje. Yeah, they've opted against it. They are going to funnel into this Smoke B-side. 3 me 3 në situate njëjtë. Sobol ku futet në entry. Eliminot flatro ishte një double ping nga Sobol dhe Virtuoso. Clean on the entry. 3 kundër 2.
Oh, yeah, it does. It's going to 10 slow down the sekunda plant. There's only 10 të seconds. mbetura. Vec Virtuoso këto në plan të po bombës. fat këtë dhe se shkon edhe Semi pika i e dytë. përmendur për lëvizjen prapa të Kecit. Vjen I was pika e saying, dytë unfortunate, nga right? At Anonimo. the start of that round, I don't know if you picked up on that. Royko had 2 HE. Ekonomin prap e kemi të mirë djema. Falem me s'ka kanë edhe pa provoj. Jo. Nuk janë edhe pa provoj. Ja nëra momenti i hapjes. But yeah, it didn't do any Both damage. sided It was nga some kind of dyshja weird, I don't know. Para lojës me G2, kena lut me Anonymous, nëse ju kujtohet djema. Kena arrit me fitu, na ka ra me G2, Vete paksa jashtë loja. e kena marrë edhe atë lojë, pastaj hopëm kundër Aurorës. Po në rast se fitojmë sot me Anonymous, nëse fitojmë sot, atëherë nëse zgaboj edhe sot e kemi lojën kundër Aurorës. Saktësisht orari nuk e di është sot a nesër, po kryesisht lojën e ardhshme nëse e fitojmë këtë lojë e kemi me ekipin Aurora, gjatë që na mujtin në gjysmë finale. Anonimo. E kjo tashmë vetë se po ndodh. Pak të shpresoj me u kry kjo lojë 2-0 në favor tonin, që edhe nëse është loja sot me pas pak djem, ku pak me fol me trajnerin e si pushime. G2 e-sport. E kjo aksion në shpejt i Semit në full pick. Është dënë me double kill, kemi vetëm sinopsin me një eliminim apo double tjetër nga Sinqja. 3-2 situata për Anonymous. Lunatic në kërkim për Swap latra. I vetëm është gain si këto. Vetëm një save djema, vetëm një save. Po besoj një save AVP, kështu që në atë duel nga dy lojtarë, gjithçka u kuptua në mënyrë mjaft të shpejt nga Semi. Ku arriti me hap lojën përsëri për ekipën e tij Anonimo. Heresja prapa nga Jax, pozita e tij në T-spawn do të realizohet besoj një save i snipit nga ana e Kecit. Ka mbetur vetëm Semi, Lunatic dhe Sobol treshja. pak të shpresojmë këtë save snipe me bo Genci. Apo në hunt për GX. E tashmë pika e tretë nga Anonymous. Third down, yeah, this is finally Pra 3 raunde radhazive se arriti Anonymous, ekipa kundërshtare me i marë. Kështu që 8-3 me kjo rondi finali pjesës parë. Pastaj jemi në T-side. Pak të shpresoj me marrë edhe këtë round. Gjima. That just wasn't the case. Lunatic was the Edhe only një player rikthim actually të pressured them out. vetbesimit Everyone else just sort of went nga for ekipa default kundërshtare. at the end of the second. Vetëm një aksion And yeah, ndryshon Lunatic just gjithçka. got it all done on his shoulders, cracked 2 heads and said, guys, I'm on B for free, let's go. And then that's what ended up doing it for them. GX i fokusuar për hold të Final boss. round of the half then, Guild Eagles. Jax to me një super pozicion. Shpresojmë për një timing të mirë. Tre lojtarë në afërsi të Ipsit. Kemi kundërshtarin Sobol. The least they're looking for. But regardless, this has been a really good half for them. Pozitën e Just a lot of pressure. Boiler, Taking that tashma, second half shihet. pistol round. edhe lojtari Sobol prapa ti qëndrojnë Lunatic dhe Slow step Semi again. këtu në mid. me në AVP-ja Semi në pozitën e midit. Shojmë dy lojtarë kemi në top mid dhe të rreth. U futja granate, u flatra. Jeps nga ekipa kundërshtare Anonimo. Problema këtu po rigonin gjema. Shumë bukur Vetë ky se rotate tre. I GX në Bravo, momentin e dur, bravo. vazhdon me full pick. Bravo, Rikon në hold super. për Pallas, vazhdon Rikon, double kill por. Virtuoso, Sobol Fat dhe këtë Riko. si sceneri është i vetëm. Kundër përgjigjen. Sjellën këtë situatë 2 kundër 1. I vetëm sceneri. Arretën shumë shpejt jema me u kundër përgjigj ekipa kundërshtare. Nuk ka qa me bon save, vetëm një retake mundet me bon. Deep side position Riko në Ajax. E shojmë sceneri eliminohet me 8-4, tash që vetë se jemi në T-side. 4 tashmë nga Anonymous. Well, not bad Por at fundon all. pjesa I e mean, parë. Anonymmo, like, Bëjeni like jema, bëjeni subscribe për ma shumë streama prej Martinit. that going into Streamat ndryshëm, po ashtu edhe video. Pam një fillim shumë të mirë. taken us to a point Është where gabimi, yeah, 8-4 paksa u half lëshuam is në hold për nothing në to bus grumble side. at, and especially if they can follow up with Ato a pistol round, tentime, then they could still be in for a shot jo on është e Inferno. sigurta. Really crisp shot from Sobel at the end there, Ai just close that timing one tjetër out. nga kundërshtari Semi.
But here we go, Aksionin pissed e around with kaluar, his weight ku and arriti goal. double kill me Anonymmo vetëm on një their shoot. defense. Julius on right Vazhdoj me goal. pjesën e dytë të USP's on këtij the side. rest. Ryko looking Do to t'jen give djem ton opponents a taste of their në own support medicine. që It was the gjithmonë Julius Seneri that caused them all me një sorts of smoke problems dhe një flash. first time round. Humbet paksa So, did he spot koha one? këtu. No, Shojmë ka I mbetur think prapa he gets Seneri. really rough timing there, and despite two being in second mid, he doesn't actually see either of them. Me tre lejtar në drejtim të midit. Ka arrit futet në Ep Sinopsi. Prapa kemi Flatron në pozitën e midit. Solo është Gjex. Në hold për Banana Rigon dhe propagencit Seneri. Ta shofim këtë play çap mujnë me bondje ma. Shojmë këtë setup prej dy lojtarëve në pozitën e pitit. Nuk do t'jetë lehtë. Eliminot Rigoni. Tashmë realizon eliminimin ndaj Rigon. Kuptohet ky play nga ekipa kundërshtare për Guild Eagles. Eliminot virtuoso Gjex dhe Flatro me nga një eliminim. Nuk ka info apo jo Gjex i vëmendshëm. Double kill. Bravo. Të re kundër dy tashmë kjo situatë për Guild Eagles. Shpresoj mos me lëshu djema, shpresoj. Lunatic dhe Reiko nga pozita e longut. Shumë më afër në smoke. Futja, futja. Lëkuar mjaft mirë pozita e longut me atë smoke të Senerit. Vazhdoj me aksionin, Gjex në kërkim për triple kill. Bravo. Genci eliminon Reikon, Flatron anën tjetër. Shpoton për ca sekonda Lunatic. Por Të jo se info në kanë. dere në Bravo. fronto. Vjen edhe pika 9 djema. Pika e parë tashmë në pjesën e dytë për Guild Eagles në T-side 9-4 ky rezultat. Një super round. Ai gabimi vogël nga Anonymous. Ishte virtuoso lojtari në miss shots. And I think that Nga pozita e pitit that rule really applies even further vetëm here një going into eliminim CS2. por me Ekip me përvojën djema. kundërshtari virtuoso e kjo i kushtoi shumë edhe bashkëtarët e tij u shndronte i fshehur prapa tek pozita e pitit. Kanë Kanë arrit full bigja djema. Lojtar në banana tash, Fatkeqësisht. full control. Full control. Pozitë Për Sinop bi. dhe Side. Sener. Ka mbetur vetëm Sinop. Oh, fut no eja. Stack break. Pas lojtarëve nga Anonimo në pozitën e Ruins. Tens hungry for cash. Lidhet ekipa jon me 4 lojtarë. Vazhdoi ky ekzekutim. Çto një super loj djema ashtu bo. I vetëm në hold. Or flank është Flatron në pozitën e midit. E shohim. Seneri në entry, prapa ti Gjex. 1 minutë kohë për ekipën tonë. Smoke i lëshuar tashmë edhe për pozitën e Ruinsit. Seneri vazhdon ky full ping nga ekipa kundërshtare. Rigon Bravo, bravo, bravo. double kill. Ai entry Senerit ka mbetur vetëm Reiko dhe Lunatic. 2 meni, Flatro edhe Sinqa, bro. Drejt ekipos son nga kundërshtarët Anonymmo. Shohim triple kill nga ana e tyre. Eliminimi i fundit ishte tek Reiko me trejt. Në drejtim të Gencit. Tashmë ka një AK në duart e tij kundërshtari Reiko. Në top mid kemi Snopsin. No hold për City është Juan Flatro. Është bloku djema kundërshtari. S'ka kaja ma. E kanë bloku Flatro edhe Sinopsi. Vazhdon Flatro. Pra është në pozitën e bananës kundërshtari. Kundërshtari Reiko. E shohim një timing tashmë ky Super Flatro. Pra edhe pika 10 djema. 10-4, 2 raunde tashmë në T-side. That's a huge result. Fituara nga ekipa jon, momenti për full buy nga kundërshtarët Anonymmo. Now they need to Me 4 M4 dhe një MP9. There's no real margin. Tek lojtari Lunatic. Lunatic on that MP9, everyone else with the M4. Me jazz djema që pëndokët. Me bo stream. Shumë mirë ndjenjë mirë. Only one kit in place. They do need to keep an eye on that. Lunatic obviously dropping Shpëtuan down mjaft to that mirë. SMG. Ishim në rrezik. He can have a full body utility. Shumë afër Anonymmo të realizonte me njerë pikën tjetër apo kundër përgjigjen për raundin e dytë në pjesën e dytë. Similar stuff for the T's though. Pojmë Sinops dhe Rigon. Isha në kontrol por në banana. Pull position nga lojtarët Lunatic dhe Reiko. Janë dy lojtarët të bësku, por shëndetet tashmë. Njëri prej Bravo, tyre është Vasinqe, Reiko. bravo. U bë dueli mes tij dhe Sinopsit kundër përgjigja nga Lunatic. 4-4 situate njëjtë këtu. Prej lojtarit Semi. Bit of a slowdown.
before things start to Afrohemi me progress. Flatron në pozitën e shortit. Hitting Vazhdon Juan Flatro. exploratory around the A Reagim site shumë i now, shpejt. one Pra Patru, pa he's ti moving qëndron in. Genci. Me dy lojtarë jemi në shorë dhe në Eps është Senere eliminohet nga Virtuoso. Kundër përgjigje Flatro. Bravo, bravo Flatër me një Double double kill kill. i shpejt. 3 kundër 2. And Guild Eagles, they Ka start to betur fall vetëm Kemi Seni dhe arrit me marr offside në kontroll, pro djema është një sen shumë i Për mirë. një tentim apo realizim të save-it nga dy emforat. Nuk kanë që më pa tjetër save se veç në rundin tjetër janë eco round. Aksion. Nuk fal kundërshtarët. Juan Flatro. Juanita. E tashmë në ndjekje deri në fund për hand tek pozita e Bananas. Shohim GX. GX aty me një kill. Lunatic është i vetëm të në pozitën Church. Pra vjen edhe pika një 10 djema. Ishte gjithçka e ngjashme. Ajo çka ndodhi Senerit tashmë në këtë aksion i ndodhi kundërshtarit Reiko. Me një timing jo dhe ashtë të mirë tek pozita e Sembex. Veti me një nejt në duart e ti kundërshtari Reiko e këtë e shfrytëzoi mjaft mirë. Edhe 2 runda djema, vetëm edhe 2 runda na don. Të roundit me atë entry kill prej Mektenit. Shkojmë për 470 subscribers djema, edhe një na do të kështu që ju kisha lut mos harroni me bë subscribe. Për juve që se keni bë, Për mapën e parë për ma shumë streama prej meje, stream të ndryshëm, gaming me Guild Eagles e tjerë e tjerë. Por këtë e mendoj si një minus për ekipën tonë, kundërshtarët Anonimo për mapën Inferno. E mendua një lojë më të dobët nga Guild Eagles, këto Anonimo, por kjo po del tjetë diçka tjetër. Pa, këshirja Sinopsit, Benejen, Stikerin. Not Lunatic ishte një solo play nga ana e Polakit. Kundër përgjigje edhe nga Rigon fluturon koka e Virtuosos. Problem. Kundër përgjigje e Reikos. Reiko në double kill. Senere aty. 3-2 situata. Ndaljet e kundërshtarit Reiko. Problem për Sinopsin këtë djema. Edhe nga Sinopsi për tërheqje prapa nga pozita. Prapa rriti me u tërjek. Rrezik të përsinqen Sobol me një tentim. Do e shohim tashmë me full info do t'jetë edhe Sinopsi. Gol për Banana kemi GX, por e shohim ekipën kundërshtare me dy lojtarë të fokusuar në ndjekje deri në fund për kapitenin tonë të skuadrës. Kërkohet kjo eliminim, realizohet tashmë nga Sobol. Man, I mean, I know Anonymmo have been that main Swiss sweep team and all that, you know, they've definitely shown us Lojtari that Semi they can still me be një okay AK in position të of Sinopsit weakness, M4 nga Sobol. but I think Tjetër this save might be a bit nga too much, Anonimo, especially now por that we're in the kemi playoffs. pikën e 12 apo me point nga ekipa jon Guild Eagles. Yeah, this is definitely the hardest opponent that they've been tasked with. And as I say, it's not Një round djema, jemi larg. Me përfundu gjithçka këtu në mapën e parë, në Inferno, pastaj kemi mapën e dytë me pik prej ekipës tonë. Ku besoj që shumica për juve dini cila është, mapa Mirage. Nuk ka ndonjë timeout. Here for Anonymmo to try and stay Jemi alive here on Inferno, even if they shumë win this shpejt. round, it's still going to be an uphill battle Me njerë këto live to try and pull this back to any me respectable roundin e scoreline. fundit për ekipën tonë. Me vetëm dy lojtarë janë hold So për far, top this mid. just hasn't been the Ekipa performance from the kundërshtare e Bulls that tashmë I në was këtë expecting. drejtim. Në pozitën e midit vetë se janë vendosë ekipa jonë. Lojtarë të ekipës sonë. Shohim këtë smoke të hedhur në Might lëng. just be Loj one last shumë e rush shpejt towards reagim. A short to get I this done. shpejt tashmë në drejtim të shortit. Sener, Flatro dhe Rigon. Virtuoso dhe Sobol me nga një eliminim. Kemi vetëm një kundër përgjigje nga Seneri në Sobol. 4-3 në një lojtar më shumë janë ekipa kundërshtare apo Wow. So how are they getting so much tashmë me done? vetëm 12-5. Nash nuk është dashje ka shumë u gut djema. Pak ma qetë, nash me pas lujt kish me shenë ma mirë. Yeah, that was kind of ridiculous. Even swapping out to the US. Prave kemi ekonominë e mirë. Major damage. Round mjaft i shpejt për kundër përgjigje me lojtarin Virtuoso nga pozita e For pitit. Anonymmo to Krijoj even just string problema two together. aty As I say, I really don't think that this për game is treshën in ton contention. Flatro, I think we're Sener quite far dhe from that. Rigon. But at the end of the day, if they can pull it back to like a
a 13-9, a 13-10, then they'll be feeling much better about themselves Tash dojmë going full into buy, that por jo edhe second një map of ekonomi barrage. edhe as që Heat mirë made nga Sobel ekipa trying to jon get Jax. aggressive, beautiful Mjaft open mirë ky shot from play nga Jax, Genci, but por he nuk needs ka to info do tashmë well. Nuk për ka kontestarin info Sobel. fat Ndalet kec. nga Virtuoso Doesn't Jax. need to do too much there. 4-4 situatë të Probleme njëjtë. për ekipën tonë, apo jo eliminohet tashmë edhe Erigon nga Sobel. So well. Ishte pra ai momenti për Miss Info nga kundërtari Sobel. Mjaft mirë flatë Bravo, në kundër Flatro. përgjigje drejt Virtuosos. Sobel në double kill. Tashmë tek Seneri 3 kundër 2. Kjo situatë për ekipën Anonymos ka mbetur vetëm Flatro në pozitën e shortit prapa Synops me C4. Synopsi do të shohim nga pozita e Epsit. E shohim një Veç se nga Synopsi Flatros, është e bo plejnën e bombës të. Por pozitën e pitit do t'jetë besoj një plus i madh ky për Flatron. Sobol, loja e tij në AEPS, prapa në short do t'jetë Reiko. I vetëm në minipit lunatik. Gjon ato fake steps nga kundërshtari, një flash pick, kuptohet kjo lojë nga Synopsi, por eliminohet tashmë Silçia Flatro. Fat kecësisht edhe Flatro. Deri në fund ishte shumë afër për atë double kill on Flatro. Should have been a kill onto Sobel. 12 me 6. Një round jema, vetëm një round na do. Një round na do për me përfundu gjithçka këtu në Inferno. A lot closer than it looked. Ka If he përmbyllim finishes mapën e off Sobel, parë, Rico's Inferno. only on 8 points ahead. Mos Falni Dio. Smokes almost didn't really do them any favors. It brought them some space Kundërshtarët there. Ishte qes në But që kënej ultimately, shlo. I think they were really keen to try and whittle down those numbers and actually put it into Realizojnë a edhe pik 2v2 tjera. perhaps before they committed to that plan, and those smokes didn't allow them to do that. Just onto the pistols here, they will have a buy in the next. That lost bonus is starting to pick up quite quickly. So 3 Desert Eagles, 2 Tech 9s. It would be quite the insult to injury Osman if they Sobel were able to arrin win eliminimin e around like Senerit this in such a fashion. Sobel në pozitën trying to deny e that. longot kundërshtari Sobel. 4 lojtarë në hold, por në asajt janë Anonymos, Rigon me një one tap të shpejt, është lunatik. Në kundër përgjigje tashmë edhe Flatro me një eliminim tjetër ka mbetur vetëm GX. Dalet edhe Genci në fund pika 7 nga kundërshtarët tanë. I mean, I say only, and that's probably still a mountain to look at when you're down, but Kanë arrit 3 pik, rradhazi me i morë Në ekipa kundërshtare. shumë ekipe apo loj best of treshave, mapa Inferno më lehtë e kontrolluar nga City Side. Yeah, and at the end of the day, you got nothing to lose here. I actually think it's much easier to play, but especially from a nerve perspective. It's much tashmë easier to duhet play in the kene position edhe of kujdes. ANONYMO right now, where you say, look, like Besja we've jon kind of been blasted on this map. If we lose this round, we lose ekipas- this game, or this map at least, then like, Ardhon it's kind Flatro of me expected at this plane e point. tij apo So let's pozitën e just tij të keep preferuar throwing whatever we në can boiler. at this. Versus Shumë afër Guild qëndron Eagles, Senere who nga are Në second mid. going, oh my God, E get that dritari janë point, setup. just Problem djeva, problem për Flatrën. Do t'ja mjaft mirë nga one Flatro, eliminohet. Shpresoj me double kill këto Flatro. 5 kundër 4, hapët loja. At least we get things off to a good start. Kuadrë të Flatrës të Qa vazhdojnë qita, Flatro. qa nej. Double Bravo kill. bre Flatro. 5 kundër 3. Confident in his Një abilities. plus i but madh they fall për flat. ekipën tonë. Yeah, last është one ende back to the Flatro. double entry. 5-3 pra situata. Shpresoj që ky ka më kanë rundi përfundimtar i kësaj mape djema, ku ka me vendos Ishte në close fitoren range tonë në kundërtari Sobel. Inferno. Ky rakim apo kundër përgjigje drejt bananas nga ekipa jon. Senere do të futet në entry, vazhdon Senere, eliminohet Reiko. 5 kundër 2. 40 sekonda. Ka mbetur vetëm. Po vjen djema, po vjen edhe roundi 13, roundi final. Këtu për Kencin eliminohet Jax. Do të kemi përsëri Flatron probleme teknike për Jalla Kompas, por nuk kemi kohë. Well, there you go. Më shumë 13. Ciao bomber këtu. Map winner ekipa jon. Për mapën Inferno. I mean, Një paraqitje mjaft e mire, Devil Walk, të ndryshime, sidomos ajo lojë. Super ndryshime, djeme. Kemi pas probleme të mëdha, e pam, gjithçka e koordinuar në mënyrën mjaft të mirë dhe të saktë nga Crystal, po ashtu edhe ndim Strajneri, Devil Walk dhe kollat e të mallit IGL-it ton të Guild Eagles Synops.
Vazhdojmë I në expect them to take Mirage as well. I don't see a playoff world where they lose me it. fitoren e mapës së parë. Pra Guild Eagles do e shojmë edhe njerë tabelen e Jalla Kompas. Shqipni djema. Aurora është të na prit vetë se. Ishin ekipet Prizi 9 Pandas, Soft Force, Kur ka kaloja, Alliance, Sprout dhe Guild Eagles Anonimo. s'pëshun vetë se në kur është pritje. loja. Anën tjetër, qerek finalja nga ekipa që tashmë në It turneun e absolutely will Bad be, it Boom. absolutely will be. Vet I'm organizatorët really not sure me sponsor what të you një say right now. If ekipe you're the captain of ruse, this squad, I really don't know me how you njërin look prej at this lojtarëve and më say, të mirë, Zorte. Come on guys, heads Ekipa held Bad high, Boom. we're going into our worst map in the pool. Do aside të ketë from parashitjen e Anubis. tyre në We've qerek just finalin në lost pritje 13-7 për dyshën on our Prizeve own map 9 here to Pandas. one of our better maps in our, Ekipa tjetër our Polake as well. 9. Come on, let's Në get pritje this për done, South you know, I Force, think Force. PIG përsëri. pep talk. Obviously these guys have been together Për for a long Alliance time dhe and they Sprout, are well kurse versed in Aurora dealing with, do t'jetë, situations besoj, of turmoil shumë like shpejt, this. kundërstari But jon, yeah, there's a lot to be done here. nesër nga ora 7 e mbrëmjes. Nesër në ora 7 mbrëmjes. Nëse arrim ta përmbyllim me mapën mirë. Do të thotë jema nëse arrime përfundu gjithçka sot në ora realizohet nga Guild 7. Eagles ndaj Anonymous. Kemi një pauzë si gjithmonë 5 apo 10 minuta, do të rikthehemi shumë shpejt. Nëse arrime përfundu gjithçka sot me fitu kundër Mos u largoni. Anonymous, nesër e kemi lojën ku është na prit ekipi Aurora, po besoj që shumica për juve e dini edhe njihni se kush janë. Në ora 7 e mbrëmjes. Kështu që na rikthehemi pas pak. Jo, qëndroni me ne pas 10 minuta 5 deri në 10 minuta maksimum jemi prap live me mapën e dytë, map pik Mirage. Ishin të këqia ato kukullat ato. Po bre, ato ngjyrat. Këqia, të rrezikshme ndime, po prap besoj edhe shpresoj në ekipën tonë që s'kan më na zhgënjy kësa jere kundër atij ekipi. Në rast se vetë se kuptohet e kemi nesër lojën edhe e fitojmë këta, por me mujt me lujt nesër me ta. Kështu që rikthehemi na pas pak që ndroni me ne.
Welcome back, everybody. We just saw ANONYMO get absolutely destroyed on Inferno, which was supposed to be their negotiation map pick, right? It was supposed to be the map pick where they would have some wiggle room, but now they'll be heading into Mirage, and that is a map that Guild Eagles are super, super comfortable on. This is not going to be easy at all. But before that happens, we do have the last week's giveaways answers ready for you, because I know you've been participating, you've been interacting on the social media, you've been doing all of that, and of course, the answers, they make a difference. You get a chance to win a bunch of prizes. Do look at the scoreboard before that, though, for some reason. That's okay. Josh, you do your thing. One flat trade did well, didn't he? Yeah, 20 frags for him. Really, really big performance, and everyone else actually really consistent. Like within 3 kills of each other, everyone pulling their weight. Everyone anonymous. Same, he had a bit of a rough day at the office. Wasn't able to put up too much of a fight. 31 ADR across an entire map like that, especially on your pick, it's just not going to cut it. And yeah, they definitely need to bring a little bit more firepower going into that second. Otherwise, we could see a bit of an upset. We could see a 2-0 here for the Guild Eagles. I'm expecting it, to be perfectly honest, but we'll wait and see what kind of force they can pull, especially with ANONYMO having the luxury of starting off on their preferred side in that second map. I thought we were having the giveaway results. I thought I was about to win a monitor. Maybe not. I think the monitor's for next week, not this week. What? I know you've been playing on that 60 hertz monitor, but you know, we've got prizes here. We've got great prizes here, right here at Compass. And we're going to be revealing last week's giveaway winners right now. If you've been playing CS on 60 frames per second, and if you've been frying your eyeballs with your garbage monitor, I think it is time to start interacting with the Compass socials, so you can maybe have a chance at winning a monitor that has roughly a gajillion hertz. Roughly a gajillion. Infinitely times better. I can't believe as well, the answer was Vulcan? What? Who would have guessed it? I can't believe it. I got it wrong. I said Asimov. No, okay, well, yeah, go and check out the socials, of course, to see if you are a lucky winner. By the way, these answers aren't meant to be hard. We want you to win. Don't F this up. Okay, yeah, it's so easy, right? So easy. For the monitor, you literally just have to like and retweet it. Oh, not like and retweet, follow and retweet as well. And it's not even like one of those scams where they're like, oh, like this, retweet this, tag 3 people, follow this, that. Like, yeah, none of that. This is easy. Just like, retweet, okay, and maybe also follow. Like, I mean, while you're here, come on, man, we might give you a monitor. Exactly. It's not tag your nan and do all of this. Yeah. It's no scams. So yeah, definitely worth checking out. I was memeing with the social media manager a little bit because I said like please, and I sent them a picture of my broken monitor, and I was like I really need a new monitor, and then they said like it's fair for everyone, good luck, and I responded with the announcement with like me and the graphic, and I was like this is me, you know this is me, like you know who I am. But yeah. Yeah, it's exciting stuff, and awesome that Compass are giving away all of these prizes as well for you lucky viewers. But yeah, sort of focusing on the map at hand, Mirage is going to be an exciting one for sure, and Guild Eagles, I mean, not only have they had good results on it recently, but they've actually won it 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 times in a row. The last 9 times I've played this map, they've won it. And not only that, but they've actually won it against a really high caliber of opponents as well. A 13-8 against 9 Pandas, a 13-3 win against G2. That was 5 days ago. 13-3 against G2. So I think the likelihood of the Guild Eagles kind of being toppled here by ANONYMO is quite low, but we'll have to wait and see, I guess. Without further ado, though, folks, we will be going into this second map. It's Mirage. It is, of course, the Guild Eagles map pick, and it's their chance to try and bite down, try and get an early 2-0.
and move on to the next stage of the playoffs. It's exactly where we expect them to be. ANONYMO fighting for their lives here, fighting for survival. 5 USP. Rikthehemi tashmë në mapën e dytë në Mirage. Ekipa jonë do të vazhdojnë në T-side. City side Anonimo. Një setup prej dy lojtarëve në pozitën e midit, shohim Sobol në këtë solo. O rikthym gjema kemi Tashmë kupton T-side. ndodhen e djemve. Se ekipa jonë është në pozitën e top midit, flatur me një double kill. Flatron double kill nga Juanita. 4-3 situata për ekipën tonë. Rigon kundër përgjigje. Eliminot Lunatic Virtuoso ka mbetur 3 vetëm me Reiko. 1. I vetëm Reiko këtu në pozitën e window. Vesën e jungle tash. Kundërtarit e Reiko tashmë Rigon me. Vjen edhe pika e parë. Këtu besoj gjema një salat për ekipës tonë. Ta shohim. 1-0 në udhëheqje të lojës Guild Eagles në mapën e tyre më të mirë në Mirage. Okay, so all right. 4 AKs in fact. Actually a really hefty buy here for the Guild Eagles going into the second. They're expecting a decent force. 4 EK-ja kena arrit me i marrë, pra sceneri është me një Anonymous SMG. Prej dy lojtarëve default dhe në triple shohim më falni këtë aksion të scenerit. Virtuoso Futet në entry stuck on site with a 5-7. në pozitën e Tetrisit. Reagim edhe në anën tjetër nga Jax, ka arrit futet në pozitën e ledër tashmë. Bravo. Vazhdojnë me eliminime të shpejta. Bravo Rigan, double kill. Vjen edhe pika e dytë. Entry kill nga Genci. 2-0 definitivisht kundrejt Anonymous. Këtu veç konter nuk ka, kjo ka të bëjë me najfar termini 5+1 apo futbol në gollat vogla. Tibon, falenderit shumë për subscribe, ju falenderit kretve, e ju kërkoj falje kur po jemi live nuk po muj me ju përgjigj në atë moment. Respekte për juve që me ndoni për support të X-Hotsit. 5 lojtarë stack tashmë nga Anonimo në drejtim të shortit. E shojnë Flatro këtu me double kill. Vazhdon Flatro triple kill këtu. Scenerin Flatro. eliminim për Virtuoson Lunatic në Flatron. Ka mbetur vetëm ky lojtar nga Anonymous. Lunatic propa tashmë. Është i vetëm këtu. Në drejtim të shortit, por shëndetet Lunatic, kush tjetër Rikon. 3-0 Guild Eagles. Ja fillim mjaft i mirë edhe nga ana e Flatros. Shpresojmë vazhdoj jo loj edhe nesër ndaj Auroras. Sepse herën e fundit nuk kishte ai Flatro ku jemi mësu Me pa, është e vërtet. Paraqitje mjaft të mira. E kjo na mungonte atë ditë në mapën Anubis sidomos. Ndaj Pacers Aurora ishim shumë afër për mbyllje të asaj ndeshje. Apo në përgjithësi mapës Anubis ishte ai minus i madh. Nuk arritëm me përmbyll. Këtu pak është problem dime për Flatrën e scenerin. Në kualifikim për CCT Global Finals. Po ashtu edhe për Gainsin, ku është Ora e vështirë. snajperisti i ekipës kundërshtare Riko në formën më të mirë në çdo ditë. Tashmë Semi në tentim për kundërpërgjigje shumë afër ndaj eliminimit të scenerit Jax. Sjell këtë situatë 3-3, vazhdon Genci Lunatic në pozitën e backside eliminot Hajde Genci. Do e shohim reagimin e Gencit, ka mbetur ende gjallë Sobol. Eliminot Bravo, Sobol nga bravo. Rigon. 2-2 situatë. Virtuoso me Genci është i kundërpërgjigje. vetëm këtu. 1-2 është i vetëm Jax. Në këtë plan të bombës pozita ati në default, në deep short, do tjetë Lunatic, eliminot, mjaft mirë nga Genci. Hajde. Kuptohet pozita Një me një këtu djema. Jax! Bravo Genci këtu me double kill me AVP në vet. 4-0. Një problem në fillim të ati aksioni në afërsi të Biepsit drejt Flatros e scenerit, por Rigon dhe Genci në këtë aksion një përmbledhje e ti me atë triple kill dhe në fund përfitore edhe të clutchit dhe pikës së katërt nga ekipa jon Guild Eagles.
Tash më shohim këtë duel Eliminot mes Flatro prej Virtuosos Virtuosos. dhe- Po Flatros, ndalet Flatro në pozitën e tij në ramp. Lidhet ekipa jon me dy lojtarë në pallas dhe dy të tjerë në pozitën e rampës. Kundërshtari Semi, si gjithmonë, do të jetë në çdo round në këtë pozicion të stercit. Vazhdon loja e tij, kërkon një eliminim Semi. Është Rigon për ballje me të Semi. Genci Me një eliminot. one tap drejt Gencit, tashmë një gabim paksa i vogël nga ekipa jon me këto solo picks. Shohim Rigon mjaft mirë kundër përgjigjen nga ana e tij. Double Bravo. kill i Rigon. Vazhdoi loja e sinopsit në drejtim të konektorit. Rigon në triple kill. Kemi lojtarin e fundit drejt. Vjen edhe pika 5 të djema. That was a good start for Anonymmo, by the way. Mjaft mirë menaxhuar kjo nga treshja jon Sinops Zener dhe Rigon me a triple kill. Getting off to these good starts, finding the entries. Pika and then 5, raundi losing it all 6. from there. 0 raunde të fituara They nga got Anonymmo. buyout again, Anonymmo. Mundësia e tyre për këtë full buy me një AVP të Samit dhe 4 rifle. These half buys as well, you know, you think back to the rounds, especially on Inferno, but they just have those Deri më pistols. tas They just kind of change the në pace a little bit. We see those Contact 5-7s ekipa getting jon në both aggressive, side dhe në off side. and, Me yeah, vetëm there's raundin e some parë në fruits. drejtim të midit. Lunatic. E tashmë shumë afër për realizim të Will put a bit of a spanner in the works. Nade stack into window. kontrollimit. He's going to try and focus. 3 Nga top mid, pozita 2 e në mid-ramp, pozitën apo under catwalk, window shumë këto. afër për realizim të boostit janë dy Damage, Sharigon e Flatro. for sure. Kjo tashmë vetë se po ndodh nga Juan Flatro. Vetë se Flatro këto me një super player. Lunatic. Do e shohim këtë duel. Eliminot Flatro Eliminot ishte në Flatro, timing më atë të këtë mirë sështë. kundërshtari Lunatic. 5 kundër 4 po fillon kjo round. Në favor të Anonymos. Pozita e benchit nga Rigon. Jumpi shpejt. Por në window e shohim Sobol në pozitën e konektorit. 5 me 4 të situata. Nuk ka fare info Bravo, Genci, Genci. apo jo. That's a nice shot from GXX. Man, I 1-2-3 shoota shash i ka shok Genci. Mjaft e shpejt e GX. at the very start. Barazot gjithçka në 4 kundër 4, 40 sekonda për ekipën tonë Guild Eagles. Kemi ende Rigonin në pozitën e window. Ai backup për Genci tashmë në ladder. Janë vetëm në hall por ndonjë reagim nga Into ladder room. They can still Jungle. Situata e njëjtë, 4 me 4. Lunatic. I think he gets caught out here. Rot këtu Lunatic por Bravo, përshëndetet nga bravo, Rigoni në Rico, mënyrë super. mjaft të mirë. Reagim nga ana e Senerit për Bieps, Reiko me pozit mjaft të rrezikshme, eliminot Seneri, reagim i shpejt nga Snopsi. Reiko në double kill. Merë me 2 me vetëm 2, Rigonin, situata ka njëjtë vetëm të gjema. Snops dhe GX, drejt Semit dhe Virtuosos. E shohim kundërshtarin Virtuoso nga prapa prej Boepsit në kitchen afrot dal nga dal sniperisti Semi e në pritje por të vazhdojnë mjaft mirë tjetë GX. Semi këtu në pozitën e kitchen. Ndërshot kundërshtarin Virtuoso në tentim për i tek tashmë Bravo, ndalën nga Genci. Genci. Ka mbetur vetëm Semi. Betur vetëm kundërshtari Semi. E vështirë kjo por main AWP në Anonymos të reshje prapa e ti një miss shot tashmë edhe në Gencin nga Semi. Dalet në fund GX por kemi pikën e 6 nga ekipa 6-0 djema. Okay, Sammy can pull himself an AWP into this next. Vazhdojmë shikues të ndruar me paraqitje mjaft të mirë. Really good round and another Përsëri round në of sort mapën of follows Mirage into that kundrejt narrative as Anonymos. well of, Tactical timeout yeah, nga Anonymous ekipa finding that open kundërshtare. hit. It was untraded Je as dot, well. je dot, Now këtë tactical advantage. timeout djema. They still Arrit. end up Besojmë edhe vetë që janë të i bot djem tonë. Shohim se a do t'jetë një full buy nga ana e tyre me Famas play apo do të lejohet i vetëm Semi me ndonjë play të shpejt. Më falni ishte një Technical pause. Pra problem teknik. Asaj tek ekipa kundërshtare. Honestly, we haven't seen a pause in so long that I'm kind of starting to. I was Një kinda starting to miss B-split it. deri në fund, In pra fact, I think pas I would've kontrollimit të really liked midit to see Anonymous prej over a 3 couple lojtarëve nga of ekipa jon Guild players Eagles, on the map. me Senerin ishte i vetëm në Bieps. Reagim nga ana e Did they tij go for one pause, I think? me një kontakt drejt Yeah, they did at the Reikos. start. This was kind of the thing. They went for Oh, they actually right. went for a few pauses. Remember, like in the first Tashmë përfundon edhe 6 ky rounds, I think they had like 2 or 3 pauses. technical and then pause. after that, it was like right. U vetë se po Jemi fillon live. gjithçka në pikën e 7. 6-0 Guild Eagles në udhëheqje Zero pauses. edhe për mapën Mirage. Not that E po me edhe zero pauses atë masakër të gjallë në Inferno. E pa pritur ishte ajo nga Devil Walk Okay. definitivisht.
në Inferno. Right, makes sense. Përmirësime një pas njëshme nga ekipa jonë, gjdo dit Shpresojmë sa manal gjema ekipën. Me kundërshtar pa. me Guild Eagles. Sa manal shpresojmë. Shojmë një lëvizje të kundërshtarit Semi tashmë, ndryshim i pozitës nga ana e tij në hall për Bjeps, 3 lojtarë tonë, Flatro, Rigon dhe Sener nga Under. Ajo lojë ngjashme sikur se më herët për boost në window. Sobol. Tashmë Oh, Sobol no. e kupton lojën e ekipës sonë. Baba qas pa fat. Free Fire nga kundërstari Sobol, të reqje prapa e Rigon. Nuk ka ndonjë damage të madh nga ai nade hedhur prej Sobol. Jo që infën e kok të flatron. Flatron mjaft mirë me këtë timing. Sobol bëni double kill për Senerin në Flatron. Flatro ka mbetur vetëm Rigoni, vetëm në Pozitën e konektorit. connector, propa në catwalk kemi sinopsin e në Ram Jax me ndonjë lëvizje prej AWP-s. E shohim 40 sekonda. Afrohet Rigon. Nuk është i fokusuar në pozitën e stersit Rigon. Bravo, super Rigoni. Kundërshtarit Lunatic në headshot të shpejt nga Rigon. Vazhdon sinopsi, ender gjallë Rigoni, kërkon një flash support. Sobol të vesh. Nuk arrin ta lëshojnë këtë skuadra jon, trade Bravo, i shpejt i Ginci. Jax prapa. Ka mbetur 2 me 2 Semi në këtu. City, kemi Rejkon, dalet Rigon më në fund. Por sëri është Jax në atë situatë prej 1-2 në këtë klash. E shojmë, lëvizja shpejt në drejtim të rampës, kuptohet tashmë pozita e Ginci, Jax shumë afër Rejkos. Humbët ai Ekstrem afër. Rejko Jax. Well, finally, Janë tashmë dhe pika e parë nga Sobol's efforts at the start ekipa kundërstare Anonimo. window that just absolutely Me këtë perfect. retake këtë roundit Like it's drejt finished off the Gincit, job. nice try Jax. Actually on the Ishte shoulders rrethkuar of the shumë two of shpejt them in nga its Stelsi entirety. dhe And AK and Pozita Problem, e problem. City's. the next as well. E ka pas problem këtu Ginci djema. Nuk arriti të largoj më herët Ginci. Janë njerë kjo momenti Sobol u realizoi në mënyrë mjaft të lehta double kill, sidomos ai duel mes tij dhe Flatroc. The catalyst to give his teammates the confidence to actually pull this one together. Kind of all falls apart from there. Nuk ka ndonjë timeout, vazhdoi me njerë live raundi 8. Still plenty of money for the T side, but it Tjetër depletes quite mundësi. quickly. Prap kemi E ekonomi sigurt. të mirë djema. Ekonomi Po ashtu nga edhe ekipa jonë. kundërshtare. Close. So GXX is already down to $50 after having to reinvest that orb. So this is a bit of a must-win for Shohim them. Semi Otherwise, tashmë the me lojë non-World got a agresive real në pozitën opportunity e to pull Pallas. this back their way. Shumë shpejt në përbalje me të do të jetë sinopsi. Ekipa jonë me dy lojtarë në pozitën e top mid janë Flatro dhe Jax. Në ndër vazhdon Rigon. E prapa si gjithmonë në Bjeps. Ka mbetur Seneri lojë shumë e qetë nga Bravo, bravo Ona ti Vasil. eliminohet Semi tashmë nga sinopsi. Një super headshot dhe ai angle mjaft i mirë i Sinqes. 5 kundër 4. Hapa të tashmë edhe në drejtim. Problem të për shortit, Flatron shumë të afër djema. Flatron në Ladder. Në catwalk kemi Gincin, Lunatic. Loj agresive nga ana e Polakit. Rishje prapa e Senerit, ka tashmë dhe bomba Senerit, double kill nga sinopsi, Rikon e Jax në Përfundon gjithçka vjen edhe pika 7 për ekipën tonë djema. Shkojmë për 470 subscribers djema. Vetëm edhe njëna do. Ka po ndodhto me Anonymos. Ka humbur topi komplet nga skuadra polake. These are two top 50 teams. And yeah, Guild Eagles, as you say, they're just looking like the Me bo me i vet. significantly better squad. I mean, they just Sa breeze through that bojnë round as if një they're plus in një, the Thojnë ka tri. me thonë Guild Eagle. Guild Eagles. Rigon. E vetëm emrin e ekipës son. Fantastic game, couple of really nice shots from Juan Flatro in the last as well. Just going to be a couple of pistols, 3 MP9s to work with here. Definitivisht një likely going to be an 8 for the Eagles. rezultati thell do t'jetë edhe në Mirage, sigur se në Inferno loj Djema juve ju kom mundsu 100% kualitetin më të mirë ta bëj edhe për Çdo vete. aspekt. One round and të Anonymmo did win. kësaj loje. Very close, came down to the tash po vazhdoj me reagim të Rigonit. Problem për Rigoni këtu. Careful, drops. Bravo Po Ves. loja për në pasaj, trade nga Reko, sinopsin, nuk ka rrin ta që kundër përgjigjen reagimi prej pozitës së shortit, mjaft mirë kjo nga Juan Flatro, ka mbetur vetëm Semi në kitchen e loja rrezikshme po vjen tashmë nga Anonymous me dy lojtarë në këtë timing nga pozita e Sobol Bjepsit. këtu është me një super pozit. I vëmendshëm tu, Seneri apo Genci Sobol në Flatron Jax është ende gjallë, një kundër të gjithë Bravo. në double kill. Semi në hold për No, Genci. se ka infon, fuck it, se GG. Nice try nga Jax.
Shumë Finds his ofër. favourite Ishte për weapon as well, triple an kill AWP Ginci. for free there. Një timing. Yeah, grabbing a bit of util. Pra, vjen edhe pika e dytë That's a Vetëm big se round for prit për Anonymous. Anonymous, Really, really ekipën big kundërshtare. round. Supposed to Kundërshtarët be a Anonymmo guaranteed 8 for the me lojën e Eagles. tyre me atë timing nga pozita e Instead, pjeps. the chance to the 7-5 half is still alive. But again, it's this kind of these unorthodox rounds where you've just got the pistols and therefore you go for something a little bit funky that seems to work out for them. Tri Every ronde time they're in për a pjesën e position parë. where Kanë mbetur tashmë në ti yeah, side the ekipa rifles jo. are out, they're playing standard setups. Guild Eagles are just worlds Ishte better. lojtari Reiko pra i cili arriti fitoi ato duele So they mes can do here. Rigonit dhe Sinopsit. 4-1-4-1-S is E tashmë një certainly call with that krejtësisht save ndryshe ball nga from ekipa jon Seneri. Bravo, Seneri. Seneri, bravo. Super flick shot criminal. na kundërshtarin 180 Sobol on a Sener. penalty. Sobol gone. Semina Rigon. Ne shohim Senerit i diftohet këtu. Njëri nga kundërshtarët Lunatic tashmë në kërkim për çazën. Bllokohet aty në pozitën e leder. Reagimi nga Genci prej Super pozitës së Genci default. këtu djema. Nuk mungon kundërpërgjigja edhe nga Lunatic. Barazoqës ka në 3-3. Semi i vëmendshëm për Gencin. 3-2. Sinops dhe Flatro për pikën e 8 apo jo. Ua Flatro, eliminot Lunatic, të reshje propa. Ka pozitën e jungle tash për Flatro. Semi në tiket. Sinopsi një timing mjaft i mirë. 2-1. Vazhdo ky duel mes tij dhe Rikos. Ky call edhe për Flatron ta afrohet sa më shpejt nga pozita e connector. Hajde, Flatro, hajde, bravo. bravo. Super Sinopsi. Kapiteni i skuadrës. Janë edhe pika 8 këto djema për Pika ekipën 8, ton, Guild Një Eagles. super aksioni Dionisit në Yeah, it's much of the same. Anonymous pozitën not e able to Ninjas string ishte multiple fillimisht rounds together. Sinqa There's e one or pastaj two here and there. ato lëvizje Then më jumping sheftas right into me that top. AWP again, but his teammates Në do kërkim not për have that topin same ishte luxury. kusht tjetër pos Reiko. Comfortably Vetëm buy edhe 2 around raunde, the AWP ekonomi pistols. të jetë e dobët. Vetëm një AVP buy nga They've had Anonymous. just as much success with the pistols as they have with any other weapon. Jo, to be fair agresive to nga Vetëm Tysha një Sobol dhe AVP, Virtuoso. full pistoleta tjerë. Bit of an early aggressive play here from Sobol towards Palace. Një taktik prej 3 lejtarëve tashmë me full ekzekutim në pozitën e rampës dhe 2 të tjerë në Pallas. Kundërpërgjigja do të pritet nga kundërshtari Semi. E shohim atë smoke të hedhur dhe kjo tashmë vetë se po ndodh. Problem. I ka morë 2 me një plumb. Shot arriti double kill. Sinopsi nuk ka fare info për kundërshtarin në Shadow eliminot Sinopsi Sobol në kundërpërgjigje. Ne, under Pallas të Sobol. Kjo lëvizje shpejt e Gjex ndalet ekipa jon. Pika e 3 nga Anonymous. Nuk ka ndonjë rrezik të madh, kemi edhe një mundësi të fundit për pjesën e parë. Realizojmë edhe pikën e 9 tashmë. Ekipa jon. I mean, of course, it's Sami's up there that does the lift thing, especially with that early collapse, but it's not even his first one, by the way. That's his second. Ja, today. në momenti kundërshtarit Semi. Yeah, that is absolutely. Sobol këtu me një lojtë rrezikshme që i shkaktoi probleme e ekipës fatkeqësisht. Por fitonte edhe atë timing dhe një nade i hedhur në And they actually don't full have very much vision. to work with. Going back Nga ajo and forth in the pozit. last three, Sami Vazhdojnë very përsëri me aggressive into kundërshtarin lowers with this Semi sniper. tashmë loja agresive e tij në drejtim të Faces ëndër. up against two AKs, two Dy lojtarë në Bellas, top mid nga ekipa jon. Afrohet shumë shpejt Gjex Seneri në ëndër këtu, ndalit fatkeqësisht. Genci. He's short there, really. Now needs to get out of here alive. Nuk ka mundësi për bledet e AVP-s. Rigon me tentim, por është Sinopsi. Not quite a second. Nga Sinopsi me pozita double topit, kill këtu në 3 Semin kundër edhe 3. në Flatro, Sobol. lëvizje shpejt nga ana e Flatros. Kërkohet eliminimi i Virtuosos, por shëndetet lojtari polak. Seneri me AVP në duart e tij, Qaza jon. Support rifle, ka njerë edhe sniperist. Great Eagles Simpatik Seneri. jon i skuadrës Sener. Është po Flatro, eliminohet, por është kundër përgjigja e Sinopsit. Ka mbetur vetëm Lunatic, një miss shot. Vetë se infon e kanë, full info tash. Sinops vazhdon këtë lojë mjaft të mirë me triple kill deri më tash nga Sinqa. Kërkohet edhe ai quad kill nga Sinopsi. E shohim. Këtu me një Nuk super ka loj, pra mundësi është. për save tashmë raundi i fundit për pjesën e parë Lunatic. Një bunny hop mjaft i shpejt nga ana e tij. E shohim. Kuptohet kjo lojë nga Sinopsi full info edhe për Senerin. Could be a significant difference maker here. Sinopsi full info një wallbang Bravo. dhe. Continues Quad Non kill me i tre. realizuar nga Sinqa. Pika 9. evaporating off of Lunatic through the plank. Guild Eagles. Yeah, Në 9-3 pra djema për ekipën vetëm ton. 4 ronde. Tash jem në CT.
Do të Sajt. përshëndetemi me Anonymous, do të vazhdojmë rrugën tonë direkt It doesn't get a por lot në better than that, to qerek be honest. finale. In the second half pistol, I mean, last time round we saw Anonymmo in a very similar position on that first map of Inferno. The win condition was for them to win that second half pistol. They weren't able to do so. They turn the tides now, there's still a chance. They've been a little bit absent from this series. Moments of brilliance from certain individuals, but E it's not shohim been një enough. play, një So kontës that's, në opsit me një bait këtu për Senirin. A large quantity of rounds. Pozitën e etiketës është vetëm një fej nga Anonymous në atë drejtim. It's the bomb Lunatic back ka arrit to pozitën e tij në aggressive on the jungle. B-side by the looks of Në things. A side kemi Sanchez, lojtarin Reiko e He's tresha tjetër tashmë Look at the position shumë of afër për në Lunatic right now. BFs. Kjo kuptohet nga Guild Jack Eagles. is very Nuk ka ndonjë Flatra lëvizje këtu të në djemve. pritje të kundërshtarëve. Vetëm në hold, Flatra në Edward, në bench kemi Rigon, në kitchen është Genci. Po, Eliminot Rigon nga Sinopsi. Kjo kuptohet edhe nga Flatro, tashmë eliminot Flatro nga Sobol. Rigon, loja e tij e fshehur në pozitën e benchit. Rigon mjaft mirë. Kërkon edhe killin e dytë. Ndalet Rigon. E nere shumë afër në kitchen GX aty në dimpa. Sinopsin e Senerin Pika 10. round i parë në City Side nga vetëm me 3 raunde jemi gjemi larg fitores për me përfundu gjithçka, për mu kualifiku në qerek finale të këtij eventit. So përkallë edhe i Sinopsit me atë setup prej diletarëve në ticket. U kuptua dhe loja shumë shpejt. Anonymous nuk pa ndonjë plant të bombës në fillim të raundit. E ky call 10-3, double digits, and then e fitoi ndoshta edhe lojën nga Sinopsi me hold të Flatros dhe Rigonit në pozitën e benchit. Full eco, Anonymous me 5 glocka The Eagles the victory. janë ndarë në They të know gjitha that pozitat e even though mapës. they're trailing by a Vetëm në huge hold për margin throw right to now, utilities They recognize apo the dëmtim importance të of this ekonomisë drejt ekipës sonë. and they've come E back shohim from shumë worse. shpejt besoj edhe pikën e 11 tashmë nga ekipa. This isn't unwinnable. 3 raunde jemi vetëm larg gjema për me përmbyll gjithçka këtë lojë. Just needing to be careful. Rresje Trying to prapa rise nga to the pozita e MP9 this Bjeps, round, I think it's really the goal. nga Anonymmo. Genci këtu në pozitën under. Difficulty. Diletar në top mid Extremely hard. janë djemt është Try not Rigon to dhe Flatro, survive either, dyshja 'cause then you won't get any money. shumë afër pozitës së TV-s. Tashmë ndëgjohet njëri nga lojtarët prej Rigon e Bravo, Genci. GX me këtë full swing eliminon Sobol. Rigon në ndjekje eliminohet Reiko. Sinopsi këtu, hajt. Sinopsi me double kill, triple kill Sinopsi. Një so për triple kill. Vetëm 2 raunde, vetëm 2 raunde jemi jemi larg. Komentu këto ma Looking shumë. sick. Nuk ka asgjë me komentu këtu. That's one big Djemt difference, fillimisht isn't it? që po përmirësohen dal nga dal, por i kthehen në lojën e re. I don't take you for the Ishte edhe ai rikthemi Rigonit, sepse po në fillim të lojës se nga fundi në CS:GO. What 11-3. një kohë AK's out for Anonymmo. Jo, dha stelit, and, they Rigoni are me up against a bit of a parasitjet. bonus here, so this is actually a lojve. lifeline for them. A chance Ja, to si put four gjithmonë në on the ndrym të board, but mausave, Flatro put dhe them in the Rigoni. clear, they'll still have to face up against E, another tash po investment in besoj. next. The bonus means Shkojmë me they fjalën throw tonë të themselves at famshme, this one, but jena they've still got pucit. money for that investment moving forward. Në mausa e në maus pada. At least it could be the start of something better. Por mos ta Eliminot Flatro këtu prej Sobol. Edhe për Devil Walk. 5v4, but maybe making a bit of a Sa mistake ndryshime here. mjaft të This mira one të goal. strategjive Yeah, it's all për set. ekipën tonë Xeni. Ra kemi shpejti Lunatic tashmë në rrezik kemi Senerin, eliminot Sener 4-3. Kjo lojë Anonymous ka mbetur vetëm GX në window. E shohim Gencin, a do të kemi kundër përgjigje jo. Në timing jo dha mirë, është Rigon në double kill. Eliminot Genci nga Rigo. Genci 4-2. Sinopsi dhe Rigoni janë ende në lojë. Jemi në drejtim të os dhe Sinopsi Rigon nga prapa në tentim ti ndalin kundërshtarët. Sinopsi Rigon tashmë ka mbetur vetëm Rigoni. Shumë afër për ndonjë triple kill do e shohim. Një tërheqje e Rigonit, thonë. Shihet edhe frika e madhe kundërshtarëve tanë. Nuk arrin gjejnë duelet drejt Sinopsit Flatros e Rigonit.
Rrisje prapa. in front of themselves. I was gonna say, especially if Rigon E në can hold fund on to dalit this Rigon M4, pika he e parë actually tashmë will nga run into the Anonymous apo waiting pika arms e of 4 Ryko. gjithsej. He will fall. Në I'm side. not sure we're going to see an AWP in this one. Një round reagim If Rigon had survived, të I think shpejt në we ndërtim get Dy të raunde, lidhur dy me raunde Rigon. vetëm gjeve Në na drejtën dën. e Catwalk nga But the Lunatic. only opportunity for it is if he finds Eliminua glass cannon, and he will. Senere He literally had 47-50 exactly. tre lojtarë të tjerë So, për në glass offside cannon, no nga pistol, kundërshtarët tonë no Anonimo armor, tashmë no një util. tactical timeout. Just throwing all his Në eggs moment into one mjaft të basket mirë here. nga They Will Walk. I kind of Dhe love it. qetësohet I pasha kinda loja hate nga it. djemt. We'll see if it works out. Vazhdoj me for lojë them. më Tactical ball pasive against the Guild ndoshta. Eagles. I think it's their first of the series. Apo They're gonna try dhe and me cook ndonjë something up setup në drejtim të midit, me ndonjë play të Gencit, sepse kjo shihet tashmë ovo poja në duart e tij. Një 11-4, 2 raunde. Ecim drejt çerek finales. Very slim. Ull by Anonymmo, por vetëm në 5 sekeja. Po ashtu full buy edhe na jemi. 5 lojtarë të drejtuar në Bjeps nga ekipa kundërshtare. Loje shet nga Guild Eagles, është vetëm Gjex me një Full pik Bjeps. tek pozita ti në window. But Anonymmo, they're just getting ready to book it into Virtuoso B. ndodh Në ëndër është, Virtuoso këtu. Në ëndër tashmë rikthejmë prapa nga ky lojtar, përgatiten për një ekzekutim ekipa kundërshtare drejt Flatrës dhe Gencit. Fillon ky aksion, e shohim Flatro. Flatro Falem nga eliminot. Sopol, Gjex aty. Dalet edhe Gencin nga Riko. Ka mbetur vetëm Rigon, pozita ti në backside, double kill, Rigon. E shohim, Rigon një dëmi Dy që situata tek një ekipa. super player i goni Anonymous këto nga djema. Rigon. Ka mbetur Semi në lojë shtëpi, por e shfrytëzon me një timing këtu këtë pikë ndaj sinopsit Semi. Senere gjithçka tek shansa jon, 1-2, a do të arrit fitoj këtë këllat Sener. E shohim. Senere një pikë në Virtuoso, Senere kuptohet me ndodhja kundërshtarit. Është në lojë shtëpi Semi. Nuk ka dhe shumë kohë këtu One Senere. shot. Senere, Senere, triple GG. kill, a, koko. Shpresojmë që ka kohë djema. Do të ketë kohë deri në fund për diffuse të bombës super. Besoj që po, Koko. Ull, diffuse, pika e 12. Vetëm një pikë jemi larg fitores djema. Super, Kjazim baba. Kjazim. Ashmo vetëm edhe një round për ekipën tonë. Taktikal pauzë, bro. Drejt, do, qerek do, finales, me point, pika e barazimit. Super play edhe nga Rigon, e pot edhe jo vetë shikues të ndëruar. Ai jumpi shpejt në një timing prej pozitës së kitchen, ishte pozita e window, javë njerë këtë moment. Double kill nga Rigon, por edhe një damage i madh tek kundërshtari Semi. E kjo që i ndihmoi Senerit me gjetë eliminimin e tij. ta gjej fitoren e atij dueli mes tij dhe kundërshtarit Semi. 12-4, 8 map points, 8 series points. To try and qualify for this next round and send Anonymmo packing. As you say, they've definitely been the team full of upsets so far this tournament, but I think this might be the end of their run. Vazhdojmë me raundin tjetër. Një full fight tashmë me ekonomi më të mirë nga Anonymous. E pami shtaj plenty bombës i realizuar nga ana e tyre. Kundërshtari Semi në pozitën e top mid me AVP play, 3 lojtarë në drejtim të Bravo, e Genci. rampës tashmë eliminot Semi nga Gjex. Shohim Gencin në pritje vazhdimisht në çdo round nga pozita e window për ndonjë pikë të kundërshtarit. E më në fund arrit fitohet ai duel mes tij dhe Semit. Reagim Këtu Rigoni është. nga kundërshtarët tashmë Rigon lëshohet dal nga dal. Fatke, është eliminot prej Sobol. Në fund Rigoni një push solo. Gutet pak sa këtu Rigon në palas. Kemi Rejkon në rem, vazhdon tjetë Sobol, dysha tjetër të reqe prapa, dal nga dal. Lunatic dhe Virtuoso në drejtim të midit dhe në Bjeps. Loj shumë e qete Anonymous. Diska e mirë nga në atyre disiplina, pra dhe pse janë në round të fundit. Dhe kjo rezultati thellë që tashmë po ndodh në plus të Guild Eagles nuk dorëzon ende Anonymmo.
Jo, pra, i duhet ndoshta edhe ekipo son 100%. Jo disiplinë e madhe. U tashmë po realizohet një split dhe eliminimi në 4 nga Rikon. 20 sekonda. Synopsi në virtuoson gjeks në Rikon, 2 kundër 2. So bolta Seneri prapi vetëm. Ka mbetur përsëri Seneri 1 kundër 2 situata e tij. Seneri eliminon Sopol, ato kemi një tjetër klas nga Seneri këtu. Doj mjaft e mire qasës. Një plant deri në fund nga Lunatic. 1 kundër 1. Të majt. E shojm. Lunatic në hold për qasën, një wall bang ana e Polakit. Sener. O, po Lunatic, e shojm. Seneri këtë djema, GG. Na fitoj 2 rundët e fundit. 2 rundë rresht nga ana e tij. Super klasist, fituara nga simpatik i on me aputh durt e rëmullakta si Samuna qozës ton të dashur U kualifikum djema në qerek finale me 4 shikos të ndëruar ku nesër kam në aprita Aurora në 7 të mbramjes. Ekipos son e sidomos të mapën Mirash. Me njere do shojmë edhe tabelen, mos harroni, do t'jemi nesër live nga ora 7 në brëmje. Ekipa ndërtare Aurora do t'jetë në përballje me ekipën ton Guild Eagles. Shpresojmë të rikthehemi me një hakmarrje. Nesër në ora 7 mramje djema, shpresojmë me një hakmarrje bindshme që bëllot edhe Gjoci. Në ditën e martë nga ora 7 në mbrëmje, mos harroni e jani me ne live tek Gjoci. Presim fitore. Kështu që djema për ju përshëndesu në juve, nesër në ora 7 mramje jemi live me djemë tonë, ku shifni edhe këto, pra veç ta shohim edhe këta. Ashtu si që jemi mësu me e parë. Veni parë $12,500 i merë, kështu që jemi në qerek finale për momentin. Bashkuara në vitin 2024 do të bëhet ky event LAN. Ende nuk është cek qyteti se ku do të bëhet. Por shpresojmë nëse arrim fitoren e këtij turnamente do të kemi një kualifikim në LAN event muaji qershor i vitit ardhshëm. Shpresojmë me fitu djema këta. Na duhet sepse sa më shumë LAN evente ju tashmë e dini. As më mirë edhe për ekipën tonë, mos të harrojmë edhe lojt më të mira ku i ka Guild Eagles apo BNA, kanë qenë sidomos në ato LAN evente. Ju urojmë suksese djemve një super loj sot në këtë best of 3 fitore e madhe ndaj kundërshtarëve Anonimo. Pozita e ka në World Ranking, presim edhe për një reset të Agile TV's, sepse mos të Besojmë që jemi vetë se Manal. G2 në renditje pozita atyre e 5. Pra shihet tashmë edhe tabela e kundërshtarëve G2 e kjo do të na ndihmojë të kemi një plus të madh për pikët e tabelës në World Ranking. Ju falenderit. Kështu që djema për mbyllje dhe one, nesër pra mos harroni në ora 7 të mbrëmjes, ditë e martë. Kështu që për fond bëjni subscribe, bëjni share streamin, ftoni shokët më ardhë me këshyr bashkë ekipën tonë nesër në ora 7. Edhe njerë, agon muja për shëndetje brëdem. Big respekt për juve, shimi dhe ndëngjohemi nesër pra.